TV Mitrovica M1. Ümit bura, ümit. Sabër e ümit. Demokrate vlazni, ju zgjova për me u këshilu. Unë sot e kom vendus, let del ku del. Kush ka bëth për me shtrëngu, let pregaditet me ardhe mu, se mo kështu nuk mëj me duru. Kur rëtësomës ku të në më shku, bre që në kam shel baba Gjermon ku finin e në kalon si lepra të sërnisht. Mire ka luta mërzëtmi, po mire ki edhe ti. Një me kështu s'muj me duru, po ku në tësomës me ike më shku. Ne ka hongëru ku bëthen, e na po lutem të madhit bënë zë onër. Unë po ju thëmë që i mokë shtu nuk duruet, o shky thesje ma nuk harnohet. E di që ju ka trullu gjumi shekullor. E di... Über die Kraft der zwei Herzen. Doppelherz, die Kraft der zwei Herzen. Zu Risiken und Nebenwirkungen lesen Sie die Packungsbeilage und fragen Sie Ihren Arzt oder Apotheker. Dhe që ka duro burin, nuk duro në gruja. E di që ju ka orë spirtin fyt, po badi hova po në mani i myt, se zëti ka me na mshiru, e na i që ze zakt me na shliru. Mire ka luta, na kanë lënë thirën, na kanë qitë pej pune, na kanë qitë pej milicije, na kanë morë fabrikat, na kanë morë spitalet, na kanë morë universitetin, na kanë morën shtëpit e kulturës. Ne kanë morën stadiumet, ne kanë morën bibliotekat, ne kanë morën qerdët e fëmijëve, ne kanë ndalue librat. Mos rrej se ata librat nuk na i kanë ndalu, po veti kanë ndalu, se s'na hap bëtha kultur me financu e libra me botu. Po kem qef paret me i majt me njek ne i raspi e ka pak me pira ki. Ani mirë, po e zomë se mune me botu libra, po s'pëdojnë. Dhe më thonë drejten, nuk është edhe kuha për tu. Po këtu nuk ofë fjallat vishë për libra. Po shtu si barbar nga ka okupue kretë kulturën. Nga ka morë filmin. A petë rajte, se film kusht nuk nëllë me maru. Po na jemi vetë vigilent. E nuk dojmë film me maru botës me i kalzu se dikur kemi egzistu. E tash si qenë jemi tu jetu. Po na edhim që me bo film me maru, shka u fort ka mu i dhnu e dajakun mund me tashtu. Lirë lo parë, zëtën. Ne në mësu me luftu në rëbni që 2000 vjetë. Kena jetu pa libra e pa filma. Rënuj në recitash. Gojle modhe. Se s'me di bota që jem gjallë e që jem shqiptarë. Pse? Ambo se ja ke pohojrin botës në herë. Kur hiqë? Qëre, ti se di shka të me thonë me botër këti. Një me duhet ka pak me bashkunu me vlozni shki veç. Pat një mu Serbia ka pak ty ben munesh me ble as shpia, as vetura, as minjek rëspia. Kështu e kokje dujo, sët për nesër. E ati shabura, aj që quhet pesh, e lyb liri, nesër e hat dreqi e jet pakry. Që? Që vlasni shpiuni me pelt për dore, me që si fort dreqit mu ka mu shobori, e mu më kalon të koti e mosun pikër. Mos ka dorën bi vla. Sabër, e mytë! Mos një bredje, ma... Mos një etiketojmë njerëzit kështu bash ashiqare, e të kapim i nërveti të jacarojmë mardhonit në shqiptare. Zbon mbret kapim i nërveti e të ndamis si prosperiteti. Mos zonë ma keq. Ani, ani, muni... Muë më etiketue veç, pasha zhutin unë halio se ku marue. Ditë të natë bre ku më vajtue. A e dinim bre dhe thmit nga kanë helmue. Nga kanë dhronë prak shtepis, nga mend demokracis. Nga plumin si jo kem këthy, po edhe mi lirtë jo kem ështyje. Me durë në gjinë, nga i kalonë në shkretat, e nga i kam shelë dhe gazetat. Ja, ja, edhe mëre te veqel, mësëm kokërrisë si gjelë. So është e vërtet bre vlo, së nga i kam shelë gazetat, për kundra zi. Nga i ka qelë dhe 73. Fabrikat e ilaqevi kanë bankrëtu, e nuk po ka hapa poplin gjumë me vnu. Po mirë rëtë e somës është menu, me gazeta 3 apo do në gjumë me navnu. Shkollat filore Shqipe i kam shill, analfabet shqiptar me prodhu, gazetat i ka qill, me po lavra në gjumë me navnu. Spitalet i kam shill, smujet me namyt, gazetat i ka qill, me navon ymyt. Ymytin, ymytin kur smujen me namar? Sabrin e ymytin,
Rnofti myti që në ledrej nonën e në myti. Vlazni, edhe që ky burim ka ofendu, për pun të gazetave du mja pranu. Shumë gazeta ka mojt i myt, he drej që i mahon kyt. Por qështu m'ka shku menja me të vërtit, se kur m'qel akademia, u qel një gazet. Qështu m'ka prej menje se u bon një farmuti, se kur i qelen dy gazeta, u m'qel instituti. Vlazni, ti lom vajet e ankesat e të vendosim si burat. Kush ka bëth me ardhme mu, se mo kështu nuk muj me duru. Shëpetar, a ta bëjmë një protestash për KSB-s, OKB-s, UNCHR-s e organeve tjere ndërkomtare? Le, pash, zotin, se protestat mu nuk pion as ljopt. E mirë pra, a ta organizojmë një konferenc shtypi me gazetar të venit, e ti njoftojmë për gjendjen e mjerushme në Republikë. Ka daj bërën, pse për ngullë kom si ajvan? As nuk po organizoj konferenc shtypi, e as anë mikut liri nuk po i lypi. Liria fitohet e nuk dhërohet. Bat dihave e kibre shoq, kërkush nuk e ka upën loq. A dinishka, ata organizojm një demonstrat në diaspor e të shesim gazeta e kaseta, e ti dubojm paret, e me ato paret a blejm një rezolut të rep në Parlamentin Evropian, e me atë rezolut, ta dënojmë shkelin e drejtave njëriut e në Kosovë edhe anë e monë venit në Jugoslavi. Shumë ide e mirë. Duhet dënur ashtë për shkelin e drejtave njëriut shqiptar, musliman, magjub, qërkes, e të pakicave tjera që jetojnë provincën sërbet Kosovës, si shtonë pederat e Anglisë, majmunat e Rusisë, thua se Kosovë një u kishë pas ljopë baba manet, mja u dhuru shkive për nderë Svetisaves. E pa qka me bo? Kur si popë s'po mune mu dëshmue, pare s'po mune me të bu, të dhe tha s'po në manë me luftu, atëherë mas mi i të nabjen me bleni rezolut, e ka pak me lakë fytin, e mës mja hu poplit i mytin. Ümit bura, ümit, sabër e ümit. Rënaft i myti! Të lumë të plakë se me i mytë në bo në qirak. Vlazni, leni u lafet e lamës, po tash kalëzon në kofshi rrotat somës. Leni drekat dhe darkat, pe jastakve në dzirni markat. Në dzirni markat e stolit, shqitni arat e baktit, shqitni dramat e dyqanit, shqitni shpijat e kafehanit, me një vend pare të boni lirin që ta financoni. E tash, folni ashiqare, mos u tutni, mos ju vjemare. Ja, veç pare mos në lipni, s'kemi. Manej, qka në duhet vla liria që fitohet me gjakë me pare? Ha, qka në duhet? Ndashin këta të mlajt me në falë lirin dhe të në falin. Mes dashin, dërti fel, hihi, jemi mësu na që 2000 vjetë rëbni. Qka në duhet liria, qka në duhet? A hat liria? S'hat. Sahat, mas tajne që unë po flasë drejt, ka del shpirti, që ke liri, që të më ka arë, në rjepet lekuar e me liri e me demokraci. Unë e për një ma, një kafe të madhe e kom, sa për i dare, edhe shqiptarët pa gjinin diqysh, dikush i kafe, dikush i raki, gjithë natën e lumen kafe teme, vujnë për shqiptari, edhe unë e bashkë me ta, baj dertë. Ka i herë bashkë me ta besa vujnë denjë saba. Sa mësë mu vjerë ndi glisi, di qysh po shkën edhe biznisi. Pej blej kile kafe 5 markat Gjermonit, pej sej në pinzeri 300 kafe të vatonit. Dhe i sa po bëhet gati darka, i nxjerri pini kile kafës ja 300 marka. Par me fitu nuk thëm që s'pa fitaj. Veç që to 3% nuk muj e pagoj. Nuk muj edhe nuk muj. Masaj slobës gjysin e fitimit për duhet me jada. Se për nële me punu, e shka për nële me të njeve me fitu, ha? Kjo është më skujtoni që unë s'jom
për Shqiptari e për demokraci. Se, me më thonë demokracia, shkryu vla për dhe një avë dit në për loq, lo më bëja tyhën, veç për pare, ja, më shëmë më tonë, nuk mëj me dhonë pare. Nuk mëj. Qa me bëmë për vlasni? Nuk bëmë.